Rasti i Banjska në fakt tregoj se potenciali për konflikt është i madh. Kështu tha Sonja Biserko, themeluese dhe presidente e Komitetit të Helsingit për të drejtat e njeriut në Serbi, në një intervistë për The Geopost, duke shtuar se ngjarja atje tregoi se operacioni ishte shumë i gjerë, por për fat duke u penguar u parandalua gjak derdhe dhe konflikti i gjerë. Biserko beson se Kosova është një pikë për te së cilës perëndimi nuk do të toleroj asnjë aktivitet të Serbisë apo Rusisë. Nuk është vetëm çështje e Serbisë dhe botës serbe, por është çështje e ndërthurjes së të paktën dy interesave, atyre amerikane dhe evropiane, potencoi Biserko, sipas të cilës Rusia është e vetme që është dukshëm e pranishme dhe ka potencial të lëvizë gjëra që do të çonin në tension dhe konflikte edhe në Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Serbia thekson ajo nuk e ka mbyllur çështjen serbe dhe ende ekziston një rrym që tenton të rishikoj humbjet e luftës nga vitet 1990. Biserko vlerëson se në Republikën Srpska ekziston një rrjet grupesh kriminale dhe gangsterësh që janë shumë të fuqishëm ekonomikisht, por edhe janë të armatosur. Është një ushtri e fuqishme që mund të jetë shumë e dobishme në situatat që mund të krijohen prej provokimeve, domethënë, kur dikush vendos të përdor ato. Theksoi Biserko duke u shprehur gjithashtu se Rusia po kërkon një mënyrë për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë me një lloj marrëveshje të re të Daytonit. Edhe Beogradi dhe Rusia, vlerësoi Biserko, presin ndryshime të mundshme vitin e ardhshëm, veçanërisht në shtëpinë e bardhë. Vizita e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s në Serbi ishte shumë domethënse, por konferenca për shtybe Vučić dhe Stoltenberg tregoi se mes të dyve në prapasken ishte zhvilluar një bisedë shumë serioze, edhe kjo u pa qartë gjua e trupit e Vučić, u shpreh Biserko. E pyetur për propozimin e kryeministrit Edi Rama që formati i ardhshëm i takimit të NATO-s të bëhet me praninë e vendeve të tjera të Ballkanit perëndimor, që nuk janë antare të aleancës, Biserko deklaroi: "Ky është një rajon që nuk është thelbësisht gati dhe nuk ka ende potenciale për të hyrë tani në Bashkimin Evropian. Mendoj që hapi i parë pozitiv do të ishte antarësimi i tyre në NATO, sa më shpejt jetë e mundur. Për mendimin tim, ky është thjesht një nga prioritetet kur bëhet fjalë për Ballkanin Perëndimor", potencoi Sonja Biserko. Viti i kaluar ishte i shet në segmentin e shëndetësisë pas një periudhe dyvjeçare kur pandemia i dha goditje jo vetëm shëndetësisë të popullatës, por edhe ekonomisë. Vdekjet ranë me 21.3% në raport me vitin 2021, kur kulmua në 30.5 mijë për shkak të pasojave të pandemisë, por gjithsesi ato mbeten 7% më të larta sa mesatarja e 2016-2019, kur kishte një situatë normale. Bizneset e lidhura me shëndetësinë kishin në fakt tendencën e kundërt në ciklin e ekonomisë. Gjatë pandemisë, kur supermarketet vuanin pasojat e karantinës dhe ndikimit të lëvizjeve, laboratorët e spitalet private patën një rritje të ndjeshme të ardhurave. Në vitin 2020-2021, aktiviteti i laboratorëve privat u shumëfishua. Fitimet po ashtu, spitalet private nga ana e tyre ndonë se i rritën të ardhurat, nuk arritën që ta përkthenin në fitime. Pas pandemisë, aktiviteti i tyre është shqetësuar, ndërsa depot farmaceutike vijojnë aktivitetin me rritje, ndikuar nga plakja e popullsisë dhe pasojat që la Covid në rritjen e barrës së mundshmërisë. Pjesa më e madhe e depove të mëdha farmaceutike pas një përmirësimi të letër normave të fitimit në vitin e kaluar, si rrjedhoi zgjerimit të ardhurave me ritme edhe më të larta se sa të shpenzimeve. Normat e fitimit u luajtën nga 5% në 7%. Ministri i Shtetit i Greqisë Stavros Papastavros theksoi të ënën se ndalimi nga Shqipëria i Fredi Bellerit, kryebashkiaku të zgjedhur grek të Imarës, nuk është vetëm një çështje dypalshe, por një çështje evropiane. Çështja e Bellerit është thelbësisht evropiane, jo dypalshe, ai sillet rreth respektimit të Shtetit të Së Drejtës, tha Papastavros në një intervistë për Radio Skyn. Nëse Belleri nuk do të ishte antar i minoritetit etnik grek apo ndonjë minoriteti, është e qartë se Greqia mund të mos kishte shprehur të njëjtin nivel interesi. Megjithatë, për sa i përket BE-s, kjo duhet parë si një çështje evropiane. Nëse një autoritet ekzekutiv në çdo shtet ka aftësinë të refuzojë dikë të betohet bazuar vetëm në preferencat personale, kjo përbën një problem për Evropën, tha ai. Ministri grek i cili javën e kaluar vizitoi Bellerin në Burg, la të kuptohet se mungesa e progresit në këtë çështje mund të ketë pasoja në aspiratat e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Është e qartë se Greqia mbështet vazhdimisht dhe në mënyrë të palëkundur perspektivën e integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor, tha Papastavros, duke vënë duke se kryeministri Kyriakos Mitsotakis përsëriti mbështetjen e Athinës në samitin e procesit të Berlinit të mbajtur në Tiranë muajin e kaluar. Ne të gjithë përfitojmë nga perspektiva evropiane e Shqipërisë, veçanërisht pakica kombëtare greke. Megjithatë, kjo rrugë integruese ka disa kushte dhe kritere, tha ai.